Përshëndetje! Nuk është hera e parë që Partia Demokratike ngre zërin për anomalitë që lidhen me administrimin dhe menaxhimin e pyjeve, kullotave dhe zonave të mbrojtura. Krahas anomalive ligjore të krijuara dhe denoncuara nga ne, nga të dhënat e administruara nga regjistrat e tenderave, vërehet krijimi i monopoleve nga subjekte preferencialë të lidhur me zyrtarë apo ish-zyrtarë shtetërorë, ndërkohë që mbi 800 inxhinierë pyjesh janë pa punë, duke u privuar kështu nga e drejta për të ushtruar profesionin e tyre, qoftë edhe në mënyrë private. Sipas Open Procurement, konstatohet se procedurat e prokurimit me objekt hartimi i planeve të mbarështimit të fondit pyjor dhe kullosor në zona të ndryshme shkojnë te një grusht operatorësh. Kryeson subjekti Lurimi SHPK, në pronësi të ish-kreut të IKMT Dibër, Lutfi Miftari, i akuzuar për korrupsion. Ky subjekt, sipas Open Corporates, ka përfituar mbi 1 milion euro nga bashkitë Prrenjas, Bulqizë, Shkodër, Cërrik, Tepelenë, Tiranë, Pogradec, Dropull, Përmet e të tjerë. Subjekt tjetër, Diava Consulting SHPK, me pronare zonjën Vjollcë Sadiku, e cila ka mbajtur detyrën e drejtoreshës në administratën shtetërore pranë Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura. Ky subjekt ka përfituar mbi 600.000 euro nga bashkitë Shkodër dhe Tiranë. Subjekte të tjerë, Deja SHPK dhe Arabel Studio SHPK, e kjo e fundit në pronësi të zonjës Ana Nishku, akuzuar për veprën penale falsifikimi i dokumenteve, e cila ka qenë një nga të arrestuarit e SPAK për tenderin e Bashkisë Bulqizë që penalizoi Lefter Allën. Ekspertët e pyjeve, pjesë e strukturave të Partisë Demokratike, kanë denoncuar se: 1. Planet thjesht kopjohen nga ish-planet e vjetra të mbarështimit. 2. Është e pamundur që një subjekt të hartojë 2, 3 apo 4 plane mbarështimi në një vit. 3. Nëse vizitohet terreni për verifikimin e punimeve të kryera, nuk gjendet asnjë shenjë ndarëse e ekonomive, ngastrave apo nënngastrave sipas kërkesave të manualit. 4. Nuk gjenden sipërfaqe prove të inventarizimit të grumbujve pyjorë të materializuara në terren. 5. Mungojnë raporte monitorimi në terren nga struktura të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit. Dhe 6. Shpenzimet për hartimin e këtyre planeve janë marramendëse. Ato përgjithësisht janë të papërditësuara në kadastrën e fondit pyjor dhe nuk janë të firmosura nga hartuesit e tyre. Duke qenë se ministrja e linjës Mirela Kumbaro nuk ka reaguar për të marrë masa lidhur me këto konstatime, Partia Demokratike kërkon nga organet e hetimit të nisin menjëherë procedurat ligjore për të identifikuar dhe penalizuar shkelësit e ligjit. Pasuria kombëtare është e shqiptarëve, nuk është as e ministrave, as e drejtorëve, as e zyrtarëve të kësaj qeverie të korruptuar. Faleminderit!